Jemi në studio, do të vazhdojmë më tej, do të kem në lidhje të drejt për drejt, në studion paralele, Elendion Çela është njëri nga shokët e të ndjerit Lar Kurti, ka pasur disa informacione në lidhje me jetën e 32 vjeçarit të ndjer, disa informacione edhe të pavërtetuara që një pjesë e shokëve të tij, dy në fakt nga shokët e tij, i kanë dhënë edhe në polici sepse kanë qenë prezent atë ditë gjatë arrestimit të tij, ndalimit dhe madje kanë qenë prezent edhe në momentet kur ai ka pasur vështirësitë fizike në komisariat përpara se të dërgohej në spitalin e traumës. Është hedhur një hipotezë, ai ka pasur probleme shëndetësore, vuante nga epilepsia, nuk është vërtetuar për momentin, sepse në regjistrin e urgjencës qendrës spitalore universitare Nën Tereza, në ditën që shokët pretendojnë që ai është paraqitur me shenja epilepsie, regjistri flet për një person që ka ardhur dhe ka marrë shërbim si i alkolizuar apo si i toksikuar nga alkoli. Nuk e di mende, nëse Leari ka pasur ndonjë problem shëndetësor, a ka qenë në punë, me çfarë kalonte ai ditën, me çfarë merrej, kryesisht këto janë detaje që unë do të mundohem të pyes shokun e tij, sigurisht në fillim duke i shprehur keqardhjen edhe duke i thënë ngushëllime, sepse bashkë me familjen edhe shokët kanë humbur një nga njerëzit e tyre të afërt. Elendionin duhet ta kem në lidhje direkte në këto momente, e kam këtu. Elendion. Po, përshëndetje. Më dëgjon? Po, dëgjoj. Ngushëllime, edhe ndjes që do të jesh në një pozitë ndoshta jo shumë të këndshme për të folur për një shok që nuk e keni sot më. Si e njeh të ndjerin Lar Kurti? Unë atë e njoh duhet 30 vjetë më para. 30 vjetë më parë? Mm-hmm. Jeni rritur bashkë? Po, po, e kam komshi. Mm-hmm. Edhe vjen që di që kanë shkrujtur që e kanë birsuar, se shfarë vërtet, a ishtë djali mirës, zonjë mirës. Mm-hmm. Edhe djali turit, si që i thoshte mjekut vetë babë. Mm-hmm. Baba i ti biologjik, ku ndodhet? Po, turit. Njerë ku vetë, më thonë. Njerë ku i vetë? Po. I cili e ka rritu Larin? Po, e ka rritu 30 vjetë. Babain e ti, ato që e ka lindur, është... Nuk e di, nuk e informacion. As nuk mi intereson. Nuk të intereson. Jo. Po gjithsesi, Lari është lindur, është rritur me nënën e ti dhe me njerë ku në ti. Me babain ati si që i thoshta. Po, e kuptoj, me babain e ti. Po.